Ta, hapi mirë kamerat vërdal, qikojmë që po ndodhë. Sa të loja u bëqë këmë rëzishme. Më kështë di, adhe rëzikë ka zetë gjithë loja gjithë emisionit. Këtë gjashtë ta kanë arritë. Ta shumish, përshëndetje, përshëndetje, mirë se keni ardhur në Dërashatarata. Që është kurtë, si i thonë? Drejtoria Rajonale Shërbime dhe Transportit Rrugor Tiranë. Dhe vim të kju sot me një lajmë fantastik të ta shumish. Më falë, mësë është ajo targa vërë? Po, ajo targave. Po, le më. Pra, si e majtë në gjatë jërë, po nese. Po, mirë, tani, kjo ofron edhe shërbimet të tjera, se është si së më tate dikushme. Multifunkcionale, e? Po, pra, multifunkcionale, pikrisht, pikrisht. Dhe vim sot me një lajmë fantastik për gjithë drejtuesit e mjeteve, por jo vetëm. Do ullët çmimi... Taksat, të gjithë dhe makinës. Jo, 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 më mirë akoma. Ku ka më një zagje, për... Dërashatarataja ka vendosur të bëj një giveaway për të gjithë ju. Pra ndaj tap, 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 like dhe share në Instagram, Facebook, TikTok dhe Twitter. Si giveaway, qa giveaway? Shto që japim dhurat, a kush me vësëm like, jo. Special, do t'japim një dhurat fantastike, targa fosforeshente të dashur miq. Si, që duke natën? Jo, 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 targa fosforeshente që ju kursejnë lekët e gjobave. Sa gjoba merë ti për shumë në një muaj? Ja, 20. Pa. 20, pa. Do marrë gjysmën e këtyre, sepse këto targa nuk lexohen nga radari. Pra nëse merë gjoba shpejtësie, nuk do të kesh më gjoba shpejtësie. Kështu që, ndiqeni në Instagram, në Facebook, në Twitter, në YouTube. Po, gjitha dhe. Bëni tag edhe tre miq, edhe këta tre miq duhet ta ndjekin, duhet bëni tap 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 tap. Dhe fituesi do të zgjidhet në mënyrë random, të rastësishme. Po çfarë? Çfarë keni filluar me këto? Janë festa tani apo ekskluziviteti juaj? Ishin festat e nëntorit dhe me rastin e festave të fundvitit, ne kemi vendosur që nëpërmjet i Albanias të jemi më pranë publikut, madje vetëm ne si drejtori që ishim iniciator, por ka dhe institucione të tjera, për shembull, Ministria e Drejtësisë, gjeni pa çfarë ofron. Çfarë ofron? Drejtësi, shpejtësi për gjyqjet. Jo, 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 jo. Kupon ulje të dënimit me 30%. Si 30% dënimit? Po, ulet për çdo lloj krimi, që nga krimet më ordinere deri tek ato më të rënda. Dhe të përjetshmet e përfitojnë? Dhe të përjetshmet. Po, ai që. Kështu që tap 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 like dhe share në Instagram, në Facebook. Kan telefonat gjithë ato. Po, jo, po të përjetshmet i ulet 30% si sipër ka 3 çerek përjetshme. Po, po, po morë me 25. Je. Hotel. E ke automatikisht. Po tjetër kush ka tjetër aman? Kush ka tjetër? Bashkia Tiranë. Çfarë ka Bashkia aman? Bashkia Tiranë. 3 metër katror vënd. Për gjithë ata që kanë lokale që mund nxjerrin karriget aty jashtë. Po pa, ne që s'kemi lokale? Pa. Ju mund ta shfrytëzoni në mënyrë tjetër. Për shembull. Për shembull ti s'ke lokal, po ke makinë. Dhe një ark aty, edhe për një vit nuk të luan njerëj. Po, po kur s'ke as makinë? Po. Mund të vësh një karrige dhe një ark dhe të shesësh presh. Spjeka, do të shesësh presh. Po kështu mund të konvertohet vendi tokës ta marrësh tufin për shembull. Po. Patjetër, patjetër, patjetër në çdo zonë që mbulon Bashkia Tiranë vetëm se një vit do rish. Pastaj. Aha. O zoti më. Do give away gjithmonë me të futur janë apo. Ose janë edhe planet urbanistike. Po mirë. Ato targat me fosforeshent për një vit janë dhe ato apo e kanë përreshën fosforin? Për një vit, për një vit e keni? Një vit ajo. Për një vit. Po një vit po të kursesh ato. Lare, lare, unë thashtë se filluat me ofertat mira në Albania jo. Po shiko, ky është fillimi, s'keni parë gjë akoma. Dime, dime. Është lajmë kështu konfidencial. Do bëjë dhe kryeministri një giveaway, po s'është do bëjë. Po si s'do bëjë aji e burgurri pa bërgjë ajo. Po që do japë jama? Më duket se po aplikojnë këto pronarët gjerman, po i bëjnë follow, like edhe tap, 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 edhe t'ju venë shqiptarët atje. Mirë, mirë. 3-4 viza pune për 300.000 forca pune. 2 pune për Gjermani. Po një vit amasa. Mirë, mirë. Hajde se flasim me tjetër. E, mos ta. Hajde urime. Mos ta bëjm spoil. Mos harroni, tap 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 like edhe share, shpërndani edhe miq tuaj. Hajde, ciao, ciao. Se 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 mine.